Po besoj që ky është paralajmërimi i fundit që vjen për ju nga vllai i madh, sepse në të kundërtën, në ndëshkimet e radhës, rrezikoni edhe zarfin e zi, që të të katërtit. Por, dua t'ju shpjegoj edhe një gjë. Ju të katërt, të cilët jeni të nominuar, shkoni automatikisht pra në nominim. Dhe, një gjë, ne sonte do të hapim një televotim. Një televotim i cili është për banorin e preferuar. Okay. Dy më pak të votuar si të preferuar, do t'ju bashkangjiten juve të katërve në nominimet e sondme. Kështu që nominimet tjera nuk do t'ket. Dhe një gjë. Banori preferuar zgjedhet edhe kapiteni javës.